Ke, diçka për këtë pjesë do të rikthesha më njëherë me ju, por ta përmbyllur mbas edhe bisedën me deputetin Gjushinca, edhe për të mos marr kohë më shumë. Ne ishim duke diskutuar për asociacionin, edhe por fillimisht me komentu këtë dështimin, a ka ndonjë mesazh për ty, pra kjo dështim e konferencës të përbashkës që ishte paralajmëruar, a përqen një lloj mos pajtimi, a mo pavarësisht që ende pra s'dihet arsyeja si sta kushtrimi. Absolutisht, edhe ajo s'fali ndodhe kushtrimit më herët, pra sjellja, mënyra se si u sollën nga presidenti, pra flas presidenti i Serbisë, është simptomatike për një nervoz, për një nervozizëm aty të brendshëm, se si duket ka diçka që nuk ka shkuar mirë për Serbinë dhe lajme të tilla nuk është. Pra, thotë se Serbia mund të jetë pikërisht arsyeja gjithë kësaj. Absolutisht po, pse po e them këtë? Pikërisht është presidenti i Serbisë i cili i pari doli në adresim, i cili ka një lloj ngutie, ka një lloj panike që deklarohet dhe ato të deklarohet vetëm për mediat e brendshme të Serbisë. Pra, përveç ngutis, frigës nga mediat e tjera, nga vendet tjera, nga sfidimi i të vërtetave të ti të brendshme, pra këtu po flitet për një lloj po shihet qartë, janë simptomat e qarta, mbi cilat ne mund të konkludojmë për një lloj nervozizmi, për një lajm i cili, si duket, për diçka që s'ka shkuar mirë për Serbinë. Dhe në anën tjetër ne e kemi pra konferencën e paralajmëruar nga Nikoqiri, që është besoj normale pas çdo samiti. Kemi parë edhe në samitet tjera Nikoqiri gjithmonë me ndërmjetësuesin ose vendin organizator, në këtë rast organizatën e Bashkimit Evropian kanë dalë për konferencë për media. Mirë po, për ne nuk është diçka le të themi e re kjo sjellje e Serbisë. Tash le të shohim, le të presim se çfarë do të deklarojë edhe kryeministri Kurti, të shohim se si kanë rrjedhur gjërat. Ky për mua është kanalizimi le të themi i vërtetës për brenda aty. Ajo se çfarë do të deklaroj kryeministri Kurti pas pak. Po. Në më herët pra ne ishim duke diskutuar tek se duket ka lëvizje. Ka lëvizje, por